Dua t'ju them paraprakisht që jemi këtu bashkë me kolegët çek, një përfaqësi e policisë çeke, e cila kryesohet nga zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë çeke për kufirin, kolegu i Martin Vodrasek. Për sa i përket pyetjes tuaj, që të jemi më të qartë që prej datës 22 maj ka filluar operacioni i Frontex në Shqipëri, dhe që nga ajo datë deri ditën e djeshme, kanë qënë mbi 1300 numri ishte i imigrantëve të huaj, të cilët janë, le themi, kanë tentuar të hyjnë në territorin shqiptar, është mbi 1300. Për këta shtetas janë kryer procedurat e plota, procedurat cilat janë të sankcionuar në ligjet shqiptare, por dhe ato ndërkombëtare, ku disa prej tyre kanë kërkuar azil. Nuk mund të themi një pjesë e madhe për tyre, por disa prej tyre. Dalë ditu, çfarë do ndodhi me këta që kanë kërkuar azil? Cila është rruga që është ndjekur me ta? Atëherë, ju besoj e keni informacionin, por megjithatë unë ju rikujtoj që për gjithë shtetasit e huaj të cilët kërkojnë azil në Republikën e Shqipërisë, është legjislacioni ndërkombëtar që atyre u jep të drejtën që ta kërkojnë dhe ne kemi detyrimin që t'i trajtojmë këto kërkesa. Këta shtetas, pasi kryen gjithë procedurat nga policia shqiptare, marrjet e gjurmëve të gishtave, intervistimi, identifikimi i tyre, në bazë të letër njoftimeve që kanë, ose kur nuk kanë, ne me metodat tona policore, bëjmë identifikimin në anë gjurmëve të gishtave, duke bashkunuar dhe me agjensit e tjera lisbatuse në Shqipëri, por jo vetëm. Këta shtetas trajtohen në qendrën e azilit e cila është në Babrun, Tiranë, e cila është një qendër e hapur. Duhet ju sqaroj që numri i këtyre disa prej këtyre shtetas kthehen në mënyrë vullnetare që në momentin e parë që ne i kapim në vijën e kufirit. Duhet ju them që disa nga këta janë përsëritës, janë shtetas që janë kapur disa herë në Republikën e Shqipërisë. Këtë ne bëjmë të mundur të identifikojmë me anë gjurmëve të gishtave, kur kapen për herë të dytë dhe herë të tretë, sepse ata mundohen të gjejnë rrugë kalimi të ndryshme, nuk mund të themi që i kapin të njëjtën shtetas në të njëjtën pikë kalimi kufitar. Për pjesën tjetër, ka një ligj të shkruar i cili mundëson që pas shkëmbimit informacionit me palën greke, pas i bëjt identifikimi i plot, ne bëjmë procedurat dhe i kthejmë në mënyrë ligjore për në shtetin në ata kanë ardhur, në rastin konkret për në Greqi. Duhet ju them që jo vetëm ne si polici kufitare, por vetë operacioni Frontexit nuk ka si qëllim të vetëm parandalimin e migracionit palishëm. Por realisht gjitha veprat penale që ndodhin ose mund të ndodhin në vijën kufitare apo në pikat e kalimit kufitar. Duhet ju them që ne në bashkëpunim edhe me policinë vendore, me cilët kemi një bashkëpunim shumë të mirë, të shkëlqyer, duhet them, kemi mundur që gjatë kësaj periudhe në cilën ka filluar operacioni, janë kapur rreth 27 persona në kërkim në pikën e kalimit kufitar këtu në Kakavi, me qënë se jemi dhe këtu po përfitoj nga rasti që t'jap statistikat kësaj pike e kalimi. Janë referuar në prokurinë e rrethit gjysor mbi 30 raste të shtetasve shqiptar apo të huaj të cilët kanë kryer veprime vepra të kundra lishme duke filluar nga falsifikimi i dokumentave dhe deri tek ato më, le të themi, më të rënda që njihen kodin penal të trafikimi i mjeteve motorike apo trafikimi lëndve narkotike. Kemi një fluks të shtuar, duhet të them, për sa i përket periudhës deri tanishme, në këtë pikë kalimi, mund t'ju them që janë përpunuar që nga data 1 qershor dhe deri sot që flasim, mbi 450.000 shtetas, shqiptarë dhe të huaj, këta në hyrje dhe në dalje, ku 150.000 prej tyre janë vetëm të huaj të cilët kanë hyrë në Republikën e Shqipërisë, janë përpunuar 30.000 dhe rreth 30.000 mjete. Dhe në këtë dhe që e tijë, sa më shumë së të vizit të sërë të mani, unë e në lejë të e në këpërëqës qeke, për në lejë e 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 këpërëqës qeke, për në lejë Česká republika se dlouhodobě soustředuje na policejní spolupráci s jinými západní ochranou. Republika Čeké je ta priorita, která s nimi nebude Balkán, které mimo.
dobové sloužíme v severním aktivě ministerstvu, které se bude zjíček i v reporty dělat, že je to projekt, které je to projekt, které ale je u nás velkou ctí, že v rámci první mise mimo členský stát Evropské unie může z 50 policistů vyslaných kontextem sloužit 13 našich kolegů. Až pan Nevendrej má chtěli pohádat, pracuje v kontextu, když si můžeme pár myslí, že je operovný vňáž, kdo je to vrchní metrologia, tak pohádat, že bez svět tvořové policové nekontraje, když už byli štupli, prenulět nějaké stát, který si čeká. Česká republika prakticky kromě vzdušné hranice nemá vnější hranici. Republika Čeky, proč kufirit aero, nekontárnu a kufit to, co je Eduardy Čenko, nekontár. A službu zde bere jako příspěvek k bezpečnosti na Evropě. A ve šedivní těch provedení sigurují ke Evropě. Můžeme už delší dobu srovnávat kvalitu mezinárodní spolupráce v různých státech. Někdo to dělá, nevím, jděte, je to krásné, někdo až kvůli vrtom záme vlde potěra. Ale musím říci naprosto upřímně, že úroveň spolupráce zde v Albánii, kvalita kolegů, kteří s námi slouží, je na velmi vysoké úrovni. A ve mně úrovni je si těry štěpěr, že váš kvůli mě kolegy po policii z Čechále, nevidět pak už, že váš kvůli mě kvůli mě kvůli mě kvůli mě kvůli že nejenom jako první náměstek policejního prezidenta, ale jako člen správní rady agentury Frontex jsem přesvědčen, že spolupráce s Deklavány má smysl a měl bych pokračovat. On si fakticky zvedl z prezidenta policí z Čechy, tak si je starý porodí po Frontexi, tak je si to potřebný paš pomění, že tak můžeme lešit a svoje měč do dva děl na policí RNP. Šumarebej. So I have to continue the words of Philip Martin, Mr. Mugashi, the cooperation is really, really very good. And as he mentioned, we can compare quite long term that the cooperation is really good and the conditions are absolutely perfect. Si dada da Itori, eu vedo uma baixa por ela custa. And we are really proud that 13 out of 50 police officers who are deployed under the Frontex umbrella to Albania are from the Czech Republic. And the aim is that we are going to train the police officers to run the operation of Frontex. And so far, we don't see any problem in the cooperation with Albania. Then I need to ask you a little bit in the Bashkir Union with this check of the transition. That's actually better. Thank you very much. Yeah.
Okay. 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 Ok